Kjo është Nevila Pietri, vajza që u gjetë e vrarë në Itali, orët e fundit të 35 vjeçares dhe çfarë ka dëshmuar bashkëshorti i saj. Nevila Pietri, kjo është 35 vjeçare shqiptare cila u gjetë pa shenja jete një natë më parë në komunën Marinella di Sarzana pranë shtratit të lumit Parmignola. Trupi i saj gjysmë i zhveshur u gjetë nga disa turistë të zonës dhe hetimet e para ende të pakonfirmuara nga autopsia. Dyshojnë se shqiptari është dhunuar fizikisht e më pas goditur pas veshit të majt dhe me një armë të ftohtë me maj ose me pistolet. Automjeti i saj u gjetë jo shumë larg vendngjarjes dhe autoritetet policore kanë sekuestruar të gjitha videotelekamerat e sigurisë rrugore për të hetuar se çfarë ndodhi atë natë. Disa persona kanë dëshmuar për policinë se shqiptari është parë për herë të fundit ndërsa hipte në një makinë të bardhë në një pikë karburanti pranë vendit të krimit. Por ky krim i rënd bëhet akoma edhe më i komplikuar pas dëshmisë së bashkëshortit të saj Leonardo Marku dhe personave të marrë në pyetje nga policia italiane që e njihnin prej vitesh. Sipas mediave, 35 vjeçaria njihej në zonë se punonte prej kohësh si prostitut, ndërsa sipas bashkëshortit të saj Nevila punonte në një camping në zonën Mrina di Massa dhe ishin të martuar prej një viti. Për policinë ai ka deklaruar se ajo kishte dal nga shtëpia rreth orës 20 dhe nuk ishte kthyer më, ndërsa në banesën e tij kishin bëritur forcat e rendit për të konfirmuar lajmin e keq. Leonard Marku me profesion kopshtar jetonte së bashku me Nevila Pietrin në komunën Atilia. Në banesën e tyre u gjet një makinë luksoze me targa gjermane. Autoritetet policore italiane po marrin në pyetje po hetojnë të gjitha pistat për zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë.